Rasti radh në Shqipëri, tre motra në moshën 22 vjeçare janë diagnostikuar me sindromin Alport, sëmundje rënde veshkave dhe aktualisht janë në dializ. Dyshohet nga familjarët se ky sindrom ka shkaktuar vdekjen e një tjetër antare të familjes Markaj 12 vite më parë. Eluna Markaj, Arta Markaj dhe Lida Markaj janë drejtuar Ora News për të sensibilizuar opinionin e gjerë publik mbi sindromin Alport, po edhe për të kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë ndihmë në kryerjen e transplantit të veshkave. Dy durime do të bëhen nga prindrit e tyre, ndërsa vajza e tretë ende nuk ka donator. Përpara 12 vitesh edhe një motër ka humbur jetën nga ky shkak. Ne kërkojmë nga shteti që të na ndihmojnë për transplant. Kemi dy dhurues, që është mami dhe babi, po jemi tre motra. Kërkojmë që nëse është e mundur që transplant ta bëjmë nga shteti. Para s'kam pas probleme fare. Në moshën 22 vjeç e kam ndjerë problemin e veshkave. Veshkave. Dhe në atë moshë un kam hyrë në hemodializë. Dhe kam 6 vjet që bëj hemodializë. Un kërkoj nga ju se ne i kemi dy dhurues. Ne kërkoj nga shteti që na ndihmoi të dalim jashtë për një transplant. Edhe para 12 viteve erdhëm nga Kuksi, direkt edhe në spital, kuptohet që edhe thanë që jemi sindrom Alport. Edhe në ato vite, në ato muaj që isha unë rash në dializë, më vdiqe edhe motra. Po me këtë diagnozë që ishte. Edhe ka 12 vjetë që bëj dializë. Vitet kanë kaluar shumë të vështira. Edhe si pasin dializë e shanë që mund të themi për këtë gjë. Gjendja ekonomike shumë e vështirë. Sindromi Alport është një çrregullim gjenetik që prek 1 në 50.000 fëmijë. Veshkat humbasin funksionin e tyre dhe patologjia sjell dëmtime të dëgjimit dhe shikimit. Motrat Markaj nëpërmjet kësaj kërkese publike i bëjnë thirrje autoriteteve më të larta të vendit. Presidentit Nishani, kryeministrit Rama, kryeparlamentarit Meta dhe ministrit të Shëndetësisë Beqaj ndihmë për kryerjen e transplanteve.